Përshëndetje lexues të dashur. Un jam Flavia Maca, përkthyesja e librit Vajza që donte të shpëtonte librat. Un jetoj në vendin ku ky libër është shkruar dhe e kam përkthyer atë nga versioni original. A keni lexuar ndonjëherë një libër i cili fsheh sekretin se si mund t'i shpëtojmë librat? Ju mund të pyesni veten, t'i shpëtojmë nga çfarë? Nga kush duhen shpëtuar librat? Vajza që donte të shpëtonte librat është një perl në koleksionin botëror të librave për fëmijë. Një libër i shkruar mjeshtërisht nga Klaus Hagerup, një ndër autorët më të dashur për lexuesin norvegjez, e jo vetëm. Një autor i cili ka shkruar libra që kanë sjell emocion dhe kanë zgjuar mendim për lexuesit e të gjitha moshave, duke ndërthurur magjishëm, e krejt natyrshëm, humorin, trillimin dhe të vërtetën. Vajza që donte të shpëtonte librat është një krijim i cili ka përceu kufit fizik dhe moshor, duke befasuar lexuesit në një dimension universal, duke u përkthyer në 10 gjuhë. Ky libër, i cili mori famën e mban botës dhe u admirua nga lexues të gjitha moshave, tashmë vjen edhe në gjuhën shqipe, mundësuar nga shtëpia botuese Media Print, me mbështetjen e organizatës norvegjeze Norla, një organizatë që promovon letërsinë norvegjeze jashtë kufive. Vajza që donte të shpëtonte librat bazohet në historinë unike të Anës, një vajze vogël me ëndra të mëdha, e cila vendos të shpëtoj librat. Ideja për të shkruar këtë libër brillant, autorit i erdhi nga e Bia Hilde. Ana dhe aventura e saj me librat mishkas nga një ndodhi e vërtet në fëmijërinë e Hildes, e cila sot është një shkrimtare me zë në Norvegji, veçanërisht e dashur për lexuesit e vegjël. Vajza që donte të shpëtonte librat është ilustruar denjësisht nga Lisa Aisato, ashtu siç një libër i tillë meriton të ilustrohet. Aisato u dha jetë personazheve të Hagerup. Aq mjeshtërisht e ilustroi ajo librin, sa personazhet duket sikur dalin nga fletët dhe të ulen në supë, kur ti shfleton dhe mahnitesh nga rrëfimet plot emocion e ilustrimet plot ngjyra, që duken si të gjalla, ku kufiri mes realitetit dhe fantazisë zhduket si me magji. A jeni kurios të zbuloni sekretin e Anës dhe misionin e saj mistik për të shpëtuar librat? A keni dëshirë ta shoqëroni Anën në udhëtimin e saj të pazakon? Atëherë unë si përkthyese e këtij libri, ju ftoj ta blini dhe ta lexoni atë. Ky libër është një thirrje për të gjithë fëmijët, pse jo, edhe për të rriturit. Një thirrje për t'i dashur librat më shumë, për t'ju dhënë vëmendjen e duhur, për t'ju mundësuar vendin e merituar në jetën tonë. Ky libër fshehë një rrëfim plot emocion dhe surpriza që do ju mbajnë të mbërthyer në faqet e ti për shumë kohë. Bëjni këtë libër pjesë të bibliotekës tuaj. Ana po pret ta shoqëroni në misionin e saj unik. Lexim të këndshëm, një aventurë e re, ju pret.